Edhe para pak ditësh Akademia Amerikane e Pediatrëve ka këshilluar të gjithë njerëzit mbi 12 vjeç që janë mbi pesh që të fillojnë të marrin ilaçin Ozempic. Si. Sa për sqarim, sa për sqarim, po Ozempic. Bëhet fjalë për të njëjtën akademi që këshillon që fëmijët u bëhet shiringa e Covidit që ndjep. Dakor? Ç'a bën kjo ilaçi? Një na ashtu sigurove me këtë që the. Ky ilaçi supozohet që të mbajë në kontroll dhe plak. Po, si. Si të mbajë kontroll? Po pra. Po mirë, ku është problemi atëre këtu? Problemi fillon te fakti se ky ilaç është nga ato lloj ilaçëra që duhen marr gjithë jetën. Po do të psohet me ilaç gjithë jetën, ç'e? Po pra, po nuk është rrues, pra duhet ta blesh gjithë jetës, dakor? Po ç'a po thua? E gjetën një mënyrë tjetër për të bërë lek, domethënë. Po ky që nga burimi i pashtershëm, domethënë, ha? Më mirë se sa shiringa. I pashtershëm është më gert, por nuk është burim, është ujvarë. Ç'a thua? Dëgjoj ç'a bëhet të plak. Vetëm për dozën e një muaji, ky ilaç kushton 1200 dollarë. Ilaçi për njerëz të varfër që. Ilaçi më i shtrenjtë historia e Amerikës së Bab. Rekord. Kanë rekordo, bravo këtu. Po. Ndërkohë që në Amerikë për shkaqe të ndryshme, por edhe për shkaqe të mbylljes së Covidit, nëse e marrim me juve, 45% të fëmijëve janë obez. Po. Pra klientët i kanë gati vëlla, tregu është i hapur gjithandej dhe përsëris. Duhet marr gjithë jetën ky ilaç që plak. Gjithë jetën. Po e lesh ndoshesh. Po që nga strategji më thellë se shiringa të gjon. Po pra. Të bëjnë njerëzit punë të dy do vetëm për të marrë të ilaçin. Tani problemet i kanë vetë ata. Tani unë si njëri logjikshëm mendoj. Akademia e Barive, ça pediatre, ça drejtë ishin këta kafshët. Pse nuk e kushton pak në rëndësi ushqyerjes së mirë, mor zotri? Po merret me ilaçe. Për shembull, ideja është e tillë që mjafton që njerëzit të ushqehen shëndetshëm, të mos bombardohen me fast food, me fast leshra, apo me kuj me vajra, apo me ushqyer të procesuara çan këto. Ha mirë, valla, pi mirë, çka ka? Po, e the para dy fjalish arsye, ishte 1200 dollar muaj ajo gjëja. Dëgjojeni profesori, njerëz mos shpenzoni lek, hani mirë se si ça profesori. Un vrasi dietolog. Po, çështja është se funksion vërtet ky ilaç apo është ndonjë shpikë kështu, ndonjë si punë këtyre shiringave. Jo, një sekondë, se kanë qenë transparente paktën, ndryshe nga shiringat, këta i thon vetë efektet anësore të tyre, dakor? Ah, po mirë. Dhe kanë thënë që efektet anësore mund të jenë sheqeri ulët në gjak, të vjella, djegje nga stomaku, djegje zemre, lodhje dhimbje koke, tumor, diale, kapslik, dhe efekte të tjera që nuk dihen. Da, na more para valla. Çfarë ishte ajo ideja e fundit? Po, sigurt dëgjojmë një laf kështu të sikletshëm. Diale dhe kapslik plus edhe efekte të tjera që nuk dihen. Jo, jo, jo. Çikun para ishte kjo. Dhimbje koke dhe tumor. Dhimbje koke, po. Po, ajo është. Ço është ky tumor që shkaktoi nga kjo, ha? Po më jo, a dhe thotë mund të shkaktoj tumor në raste të veçanta. Pra nëse ti je i veçantë me atë. Po, je fibër po me tumor. Po plaka, po ai kshu ka jeta plaka, kjo është me të shkujtme, po e ke për ta ngrënë ta hash, s'ke sa i po. Me të shkujtme mbrapa shishet. Me shkronja të vogla fare që s'duket. Pra edhe ato që çashin ato efekte të paditura akoma. Po për të banjurat plak nuk flas dot, ta them të drejtën. Po gjithsesi që të mos përfundoj me ilaçe të tilla, ushqeuni mirë dhe ushqeni mbi të gjitha fëmijët tuaj mirë. Larg ushqimeve dhe ushqimeve të papërpunuar këtyre me duke parë cilësinë e ushqimeve më mirë thuaj mos hani fare. U bë dhe nutricionist tani, është efekti anësor i jogës ky është.